Unë di që ti është, a di si çfarë lloj femna shkë unë e kuptoj. Kjo do zor që ti ipet i moshkull, apo zor që ti hiqet i moshkull. Kjo tipe je, pak a shumë. Hajde, fëtësika. Hajde, mu ke bali, kam qëtë për. Ciao, Niki. Ah, ciao, Niki. Për zotin. Për, da të akosht që gjitën, kur të vinë të akoj mu këtu për erde. Kush është e? A i që është që tim, që s'ka asë nona s'pa. Të vi këtu? Shalo, zot, ma përca lutin, zot. Shalo, e shef lindi këto, zot. Dutë që të më sjedhe qëni këtu se më kam mërmodhe, kam 4 javë, papa, farë. Sa vjeqër? 12. Këshoj? Njim që i shoku tim në gushë, a kam rritë vetë me këtë duë. Qa të boni ju të një mëri? Dërini këtu? Po të shajtë? Këtë e ka pikë? Këtë e ka pikë dobo të atër personin të me. Se më ka thënë dhe mu që e ka rritë shumë... E ka pikë të obë të dhe... Të qënë... Elizabeta, di shë është më abeti për Zotin... Pa du më të thënë u kushë i sotën... Pa du më të thënë shumë sërëzisht të Elizabet për Zotin... Pak të në të maja për shmukësine për... Se unë për ratë Zotë nuk jam të trej... Qi që abone e për burin e vetë? Ti se bërë? Sa në shëfë kam këmë i pak shokët. Po të kaloj e ja dhe të harrojmë, ne? Okej, prit. Shkojnë nga mrapa. Hajde, Maria, që të bëni të një? Maja, që të bëni të një? Do ikë është? Thomë se herë to, se janë fikë drita që nëndë. Ku e kuptove ti? Po se di... Kujdes, se e pyta produksion në shpa. Si për zotin, e kam e vëqa. Maj, arretu ka është. Po unë e di shumë mirë, ti do më thush mu. Rau fikën 12. Gjo mu ba. Po Elizabet. Jo. Atë lutën. Po të lutën. Po kam sërëzisht, për zotë nuk po talëm. Ta shi, unë nuk e di se si e ki atë gjendin emocionale, tatën, të të tash. Po nëse, pas nëse, unë do të dalë ke familja atë, përshënë që do të kërkoj dorën ty. Po me të artë ty këtu ato. Unë do t'i them, tani unë s'kam qëjë bërë. Jo, e menoj unë. Unë do t'i them që të du, që është kam thonë ty. Unë nuk jam total, se unë kam i familja atë jashtë. Edhe në qopë se unë do bëj mua bet me shumë njerës dhe jashtë përshimu. Da që ku do t'i tjetosh, da që Kosovë, da që ku do t'i, unë jam i gachëm t'i tëj me ty. Veç Tiranës ja, Tiranë nuk e du. Se? Personalisht unë, si person nuk e du, se e kam jetu, edhe di që do të thotë si t'ikin lekët, si t'ikin shpenzimet, qëraja, pëllalishet, se janë vujt ma gjo. Kam pas rogën e motrës, burit motrës, e imja dhe s'diltem që kishim pas tre roga në stirë. Këtë dy palme të kemi pas në e aty afer artistit. Tuta! Ejo, ka qëtë se o tuta me mu. Ajo, trama, vërtama, për zotin. O trama, mas e heka qërqofi në burë. Mas e heke qërqofi më tuti. Ujo, El, sa tha. E di. Gjarë me të zjerë ty keq. E di. Ky! Ti mu me më zjerë keq, kush e ti më zjerë më keq? Hajde përshpunoj. Kush e ti? Hajde bëj ma letë. Opa. Hajde bëj ma latë, që shuot e pjasë aletësi. Opa. Apet, apet, bashkë. Apet, apet. Uel, apet, apet. Uela. Psikopat. Aja, ka edhe një me tajtë. Nuk dëri që ik me nusën. Etë së shpia, etë! Po që jo, që ty e vetë rrinë hotela e ole jo. Ja, ka kryë hotelin kjo. U, po, s'ka mosët.